Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jëm Shuki sot me Lara Croft po vazhdoj në episodin e dytë Shadow of the Tomb Raider. Kemi ardhë pia tjeti, kemi përcjell një onin, ka i qëtu mena na të ashtuin aty mena me i, avantura po vazhdon ka kjo pjesa knena. Ju për fillim më saroni me bo video në like, kure bo një like, edhe ullu një këshur një video në tash me vëmendje. Jena të lujtë shumë lojat mira ndërko, edhe me Larën tash kemi fillu në episodën e dytë me eksploru sene që kosh që e shpela që e kina pos pak majrë të vizatum. Okej, po mdo këtë ka i Lara mena, që kjo ka mu kërë për thumbnail. Uf, e paska këtë shigjetën. Ju, përën e like videon. Hajde, please, please, please. Po vazhdojmë. Ka thët Lara me shku. E paska qëtë piramiden që i duhet kësaj. Okej. Me njerë e kena shigjetën në aktiv. Muj me lëshu qëtu. Face coming tab, edhe go. Okej, du të me shku në qëci. Për qëci him në kështut. Opa, që kështë këtë tipi që du të në me eliminu që ta shpëshirë. F. Me fë koka silent kill. Okej. Selam atjet e dajtë. Shuj se e pështova njënë. A ma dorën? Ma pishporë dhe. Okej. You work for Trinity. What did they find? Well, they've been searching for a temple entrance for many years. Today they found it. I have to go warn my sister. She's on her way here now. Hajde, shko. Një moj më të rëstane. Kjo tha, kjo e veti tjetë punu tha për qatë jutinë e ti. Jonah, Trinity just tried to kill a local archaeologist. Oh God. I have to find what they're looking for. Me që e kina në kalzojnë senet ku kina këtu. Mur. Qëto për i marë se mduhen. Po i lashe senet me këto senet krejt. Pas ka shumë senet që mduhen mu qëtu për mavon. Okej, po para se mi përfundurë e qëto këtë i fshi qëtu. Se krejtë mduhen. I better check those ruins. Okej, qëtu ku ka edhe kuj laq. Oj, pëse më spi. Okej, këtë qënë e kina pak u fiqë shpeshone. Pak u fizime kina. Okej, double space për me hyp net. I better take a look at those ruins. Oj, qëtu po thot loja. I know this figure. Okej, unë e për një që to pëthët. Bo në gati për me kry. Shak, shak. Okej, space edhe e. Ka dalet e poshta. Me ek space. Jo, me dytën. Aha, pengën e kom të shumë. Këtë konopin e kom fjallin. Me cë drop. Okej, tash, pongoj shpet, pongoj shpet, pongoj shpet. Këtëse! Okej. Muj mu ljargu kënjena. Kusa e kam pështela? Ka dole? Aha. Apet e kjena asistim për mërëshu posht. Avantura, avantura, apo jetës ma bo super. Opa, konopi kuka. Aha. Prejt. Me këcy dhe qëtu des, a kështut. A des? Des po. Prit të cën. Jo s'po t'i qëta. Uuu, shuki. Këtu u mytë. Nërgoj pak. Okej. Ta shpësil në kështut.
tu, ebe djallë, ebe larave. Ne pa djalla s'për luj, njëtën ko edhe këtë Last of Us edhe këtë lojen. Okej. Tut me e s'pak ma shpejt tha se jenam problem. Okej. Ta është tut me shku dhej atje, ja. Oh shit, mu i mërzu, mu i mërzu, qu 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 qu, shpejt. Okej. Tash, e tash mu shme kësi, tash. The statue is looking at that cave. Ka dhale. Shuj se miro. Hajt tash. Hajt. Nisja mu lkun pak ve. Tash. Tash, tre, katër. Cë shuki. Sulpuna mirë, uff. Zor, zor. Shadow of the Tomb Raider, babë. Aaaaaa. Shumë rapa, be. Ma shpeta, ma shpeta, ma shpet. Okej, zhrypë qëtu poshtë. Tash kjo prishet, hajte. Këthem, këthem anin edhe pak. Këtë djath. Këtë majt. Këtë djath. Këtë tash. Okej. Hajtë edhe pak qëtu. Zbrit qëtu. The statue is looking at that cave. Qo edhe pak. Miro, tash nisja mulkun. Njo. Kapu! Bra. Okej. Jonah, që kjo qejo tha hina unë mene. Okej. Mirë jem të shku për momentin. Ka dole ti kur hish. Mos i ras hun gjithë ka. Hoj Lara, mos i ras hun gjithë ka. Mirë, ta është të po dek. Okej. This cave looks like it's usually underwater. Kër jemi kështut. Që atje du të me shku, po pashku një që atje. Që tu kena dishka me marë. Okej. Më qëto me eksploru pak. The carvings on this Maya monolith are far too deteriorated to read. Ok, mos u qelë shumë para njerëta. Aha. Kjo koka e fort, a? Shit. Fa prej kurthin. Ok. Me cë. Shuj se miro. Vuuu, shuta pi miro. Ka dole shuki tash. Shkojm këne. Qfar është? Shka është kjo veni? Kjo, loja mundet, mu i me thon që shumë o tuj përngja ekstra shumë Uncharted. Uncharted nishit t'u i përngjo shumë. Ata e në t'u i lyp do piramida, do sene. Pa shku në deti, a ka dhe nëjse në t'i. Që t'i po vizlon t'i shka që do. Opa. A që mentë. Bro, një skill point e pas në fitu. Shuki alat koft. Okej, që t'u po him pak. Jo. Qar avanture, natën e jo. A i që shpon knaqet zemra? Nuk muni edhe vetë me besua. Left se trele. Qëtojnë salet përshama, vetëm deti shka mujna mi gjithë. Okej.
tash. Qa nena du të më shku, po para se më shku ati unë i kisha thon pak me marrë frym. Po jo, tash hajt. Tash për krym lojen. Okej. Ka dole Lara, uff. Këtu na mora i peshki. Që të shuki? S'kom shumë hëpë për... Dil pak që aty me frim. Hin mena. Vazhdo avanturën në ruj. Hajtë marrë edhe njerë frim. Okej, okay. Vazhdo tash ka po ka duhet. Uj, qëto pak me lëqu tash se kina lëqu hiq. Uf. Kjo ka i peshki që mundet me namyta. Okej, okay, kuptum. Ka dole Lara. Uf. Në to shpejt. Po gajsh, po gabojsh, po mytësh. Not. Shuj se dur di qysh. Wow. Tha shuj këtu në dhomë po një ta. A se kini po që ku më këthuj kryt. Okej. Okay. Grafika brutal, babo. Pra to po më pëlqen këta loja kështu të më avantura me lujt. Okej, okay. Tash që to. I have to find the temple Dominguez is looking for. A që kjo shka ani? Me fë pre. Thikën? O, diçka o tu missing. Për me këqel qëto, për me shku tu t'je hajt tash, për shkëra një kapo dhe t'loja. Okej, okay, mos kom nëjësën pa eksploru qëtu. Si kjo që po mi... Ooooo, në kur tha kemi ro. Në kur tha kemi ro. Në kur tha kemi ro. Shola jo shumë lërgë, shola shumë lërgë jo. Okej. Fë. Shpejt, shuki shpejt. Nice. Uf, më shpejt mrena e natash. Nër tok. Jonah, I made it. Jonah, I'm in an underground temple. Po më duket e kum kry. Jam dika për funi. Okej. Wow. That's not good. Që kjo tha sor mirë. Trinity's blasting their way in. Okej. Tash. I can tell it's causing tremors. There's a pyramid. I'm gonna get to the top. Okej. Këto po më levizin. Okay. Shpeci dritës. Okay. Ka du të me shku. Gjeni cop dru. Që atje së në hypja. U qëfar zotë u nija. Që me nërë që të rritën? Sko shanë ca. Okej. Good. Që atje po të vka me shku. Looking for something to weigh them down. Okej, diçka po më duhet të... Got some activity here. Hajde ma shpejt se... Prit. A mu i me lidhën e sen këtë vizënë? Ok, nashta mu i me shty. I can use the cart to raise the bells. Shtyje shuki, shola jo mission failet, shola jo mission failet. Ok, tash.
Te shkollë që shku me shku. Një, dy, tre. Prit. A mu i piqetujt me kop atje? Ska shanse, shumë lërgo. Po, po mu isha. Ja. Ta e nke du t'me hyp që atje nalë t'i qysh. Okej, okay, shi që është okej okay, ta, qysh kemi hyp t'i që atje nalë t'është pak problem. Nice. Jo. Që to pse mi ka rëndit që tu, s'pëdi. Ty pje dhe një, a që taman, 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 taman. U kry, u kry, u kry, u kry. Shi që është okej okay, ta, që tu t'i kemi hyp. Kapu lara, kapu, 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 kapu. Hyp shpejt, hyp shpejt. Këtë që atje edhe trus bëthën. Nice. Oh, super atu në shku. Ta shko ka qaja për që tu kapësh. Ma e shtyp edhe lidhës që tu. Edhe ta shtë nashta muj mu kap që tu, po. Që kjo. Opa, dishka që atje poshtu të më vizlu. Që atje du t'me shku. Okej okay. Apet nej simbol nej sena. Okej okay, këtu kemi kurth të shpeshone. Me fëta kusim pak. Që ajo posht që jo të vizlu t'ashtë që shmuj me maru ne. Okej okay, që kjo që atje nelt kuka. E, po thot që atje me shku. Apet me kolica, mora. Okej. Okay. Shpejt, shpejt, shpejt. Apet t'i shka me kolica. Okej. Okay. Aha. Që atje pus di që shku me marë që atë kur thëjnë. Ja zdi. Hmm. Ai tak pus këto. Fa. Sa në s'kom bo. Aha. Kishik po dinaj sa një. Le, le, le. Le edhe escape. Escape. Hmm. First I'll have to get the cart on the turntable. First I'll have to get the cart on the turntable. Prit. Ta shtym qit kulicën pak. Sa ku kap shtjet loja e. Okej. Aha, vetëm pak. Le, le, qëto? Co? Prit tash. Tash e kuptova, prit qëtu. Tash shkojmë. Kjo shkon qëtu. Okej. Okay. Tash unë e mui me silë këtë që shdu. Hajt. Aha, vetëm pak. Co? Jo, mos e këput pëjn. A mui kulicën me marrë. Me shty tash pak. Ja. Prit, nashta mu i penalti ti qysh me sill. Nashta, nuk jam i sigurt. The cart would tip over if I reeled it in. The cart would tip over if I reeled it in. E ti, e ti, e ti shka e të thonë, e ti shka e të thonë. Pa. E ti shka e të thonë.
shoot weapon mund atë kjo mund sill. Kry. C. F. Okej. Tash. Okej. Ngrema të nëllë, babo, ngrema të nëllë. E pështjelt, e pështjelt, ha? C. Ta shkojmë qëtu. F edhe go. E kopi po mdukët, e kopi po mdukët. Po mala e kopi. Po vetëm mos bot dom. Qatë e nëllë du të beshku. Shumë shpejt du të beshku qatë e nëllë. Okej. Edhe 5 giga kemi në hard disk ven. Ajo është dikun 3-4 minuta. Qështu që tash une për e përfëndoj qëtu edhe pak video në shok. Betëm të hypim qëtu ka pasot loja, ha? Okej. Okej. Shuj se hypon diqysh, shuj se hypon diqysh. Avantura, avantura. Okej. Don't worry. Huh. Që kena me zbrit në aty? Aha, nice. Oh, moju! Shuki skiven hard disk. Nëse zvazhdojsh edhe 2 minuta shkove. Ok, zbrit tash qëtu pak, qështut, qështut. Okej, face coming. Yes, premium të veni. Që tu përkryet edhe sekvenca për mdoket. Jonah. Jonah. Jonah, there's a mural here. Për mdoket kemi mri Jonah. It shows a box. Inscription says, the silver box of Isha. Për mdoket e ka gjithë, ka du të me shku edhe tash po vazhdojnë. Jonah, get to higher ground. Okej, shok, qëtu në për e bëj save lojen. Faleminderit që keni shiku videon të i fund. Mosaro me bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fund puq e keni shimi një mina me Shadow of the Tomb Raider në episod në rallës. Ju doa shumë puq e keni. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet.